Kjo është gropa gigante që u hap dje në mes të rrugës rajonale Mavrov Dibër afër fshatit Kosovrasti poshtëm. Është e gjerë afër 3 metra dhe e thellë rreth 10 metra. Ndodhemi në rrugën regionale të Dibrës afër fshatit Kosovrasti poshtëm. Këtu prapa meje është gropa e cila është afër 3 metra e gjerë, e cila u hap ditën e djeshme mu në mes të rrugës. Sipas informacioneve të marra në teren, kjo grop në fakt është hapur disa herë dhe po mbyllet. Edhe këtë herë e kanë mbuluar që të mos ketë rrezik për automjetet që kalojnë. Megjithatë, vazhdon të mbetet rrezik edhe pasi të asfaltohet, sepse çdo herë kur ka tërheshura shiu dhe bore, e njëjta po hapet. Ashtu si edhe herave tjera, gropa është mbuluar, por banorët thonë se duhet të merren masa më serioze. Para kamerës nuk deshën të flasim, por në emër të fshatarve folëm përmes një shkrimi nga bashkësia lokale e fshatit Kosovrasti poshtëm. Ujrat në toksor dhe ndërtimi jo i plot, i pjesëshëm i kanalit në atë pjesë të rrugës janë shkak i mundshëm i shfaqjes dhe përsëritjes së gropës, përkatësisht gypat e betonit përfundojnë verbërisht në asfalt, me njerë aty ku hapet gropa. Vetëm mbushja dhe blokimi i gropës, pa ndërhyrë në kanalin e poshtëm, nuk do të zgjidhet kur problemi. Apelojmë tek institucionet kompetente, fondi rrugëve, rrugët e Maqedonisë, që të marrin masat e duhura për zgjidhjen e përhershme të problemit. Televizioni 21 kontaktoi edhe me ndërmarrjen shtetërore rrugët e Maqedonisë për t'i pyetur se cili është plani për mbylljen e kësaj grope dhe që kjo gjendje të mos përsëritet më, por nuk morëm përgjigje.